Të dyja të fundit ka pas një problem media për një situatë që ka ndodhur atje në Mërzitë Madhe. Do ta informoj grupin parlamentar që ajo s'ka pas lidhje fare me prishjen e shtëpisë të heroit Prekcali. Ne Prekcalin as mund të arrisim, as mund të zvoglojmë, atë ka bërë historia, e ka vënë atë vend. Po në shtëpinë e Prekcalit, ca individ të veshur me pushtet, edhe parlamentar, edhe me ish pushtet vendor, kanë vendos me i rekonstruktu shtëpinë Prekcalit. E kanë prish ata, e kanë shkatru ata, thjesht bashkia Koblikut, që unë s'kam lidhe me këtë punë, pa pjesë e bashkisë, ja shkërku ndim nga familja e mbetur e Prekcalit, nga nipi, nga djali vajzës ti, që po më grabisin shtëpinë e dajs. Është vënë dispozicion, ka bërë procedura ligjore bashkia si mas ligjit për policinë e ndërtimit. Je ka majtë të bloku me dy javë, mas dy javëve ka shku, ka prish muret e vjetra. Në këto kohë në del një deputet, atje në publik, edhe garanton që nuk dhe bëjt dy kache, për dhe bëjt tre kache. Se kalon njerës Prekcali gjallë. Deputeti që ka dalë është 15 brez lërgë. Si e ka aj, e ka melon Prekcalin. Edhe kjo është dami malë, sepse nërtohen gjanat pakonshme në opinionin publik. Pra ne vetë se kena rujt shpinë e Prekcalit edhe trojët e Prekcalit, sepse një grupi caktum, interesash, sepse ka shku rruga dhe në Vërmbosht, të një që mund të bëjmë, kuj mund të amarim, janë ja 22 lëmë aty të Prekcalit, duke i thonë që e kam gjysh me i marë tokën e me përdorë për bizneset veta. Përndaj, këtë desha me skaru grupit parlamentarë, nuk ka asë një lidhe politike, asë një lidhe me herojnë Prekcali, ka thjesht me i rujt trojet edhe shpinë Prekcalit nga pushteti vendor edhe nga anë ajon që e kena atë pushtet atje. Përndaj, gjdo thashe theme atje, nuk kena lidhe me figurën e Prekcalit fare, ne i dim gjithë që ka nëllë qyrë në njarët e 25 të sajko, por ne kena lidhe me trojet e shpisë Prekcalit që si pushtet lokal kena marrë denancim nga nipi i vetëm që ka lanë Prekcali, që përna përdhënojnë shpinë e dajs, edhe ne nga bunë dispozicion. Jo unë, po pushtet lokal. Pra ne, ka që ishte vesa për skarim,